të dhanat janë për mot të madh. Dhe ky mot rrezikon më shumë se i pari, për një seri arsyesh, sepse nuk është marrë asnjë mas, nuk është bërë asnjë rregullim pas përmbytjes parë, dhe gjendja është akoma më e rëndë. Sigurisht deputetët e PD-s dhe këshilltarët e saj do të gjenden në terren, por për solidaritet. Por vetë kuptohet, ekzekutivi nuk ka ndërmarrë dhe nuk ndërmerr asnjë mas. Faleminderit. Zoti Berisha, në rast të një rreziku të mundshëm potencial për negociatat e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, Edi Rama zgjedh të sakrifikojë integrimin e vendit për të mbrojtur dhe mos lëshuar Belinda Ballukun. Cila do të jetë përgjigjja e opozitës? Pyetja e parë. Përgjigjja e opozitës është një dhe vetëm një. Kryengritje paqësore gjerë largimin e tij. Kjo s'ka. Ne, domethënë, jemi vunë djeni, ose si thosh kemi marrë një djeni për zhvillimet në kancelaritë europiane dhe në Bashkimin Evropian. Por ne jemi të sigurt se pavarësisht nga vendimet, nuk vjen njeri për ta larguar, do ta largojmë ne Edi Ramën. Kjo është gjithnjë qëndrimi ynë. Natyrisht është shumë e hidhur. Pse? Sepse një xhbërje e procesit e nxjerr Shqipërinë absolutisht në një orbit krejtësisht tjetër. Por ama një gjë, me shkrim dhe me gojë, para jush, por dhe në audienca tjera shumë të rëndësishme, ne kemi paralajmëruar se ky vend, kjo qeveri dhe ky regjim, nuk plotëson në mënyrë absolute asnjë kriter në proces të integrimit përveç pozicionit gjeostrategjik të Shqipërisë. Këtë e kemi thënë edhe atëherë kur Edi Rama ngrihej në qiell si frymëzim por reformat që ka bërë. Ja tani që po i shkelmon me këmbë ato të cilat i paraqiste si të jashtëzakonshme. Ja cili është Edi Rama sot. Po e kuptojnë, po pak me vonesë. Sigurisht në ata kontenet ishim të partë, dhe ne ishim. Zoti Berisha, edhe një pyetje tjetër që lidhet në kulmin e debateve për rrogat e gjyqtarëve, ish ministri i drejtësisë dhe njëherash kryetari i Komisionit të Ligjeve të Partisë Socialiste Ulsi Manja ka paralajmëruar gjyqtarët e GKK-s që t'i vënë gishtin kokës të mos bëhen noter të prokurorëve, ndryshe do të ndërhyjmë. Pra ka paralajmëruar ndryshime në sistemin e drejtësisë. Partia Demokratike do të bëjë pjesë të këtyre ndryshimeve? Faleminderit. Partia Demokratike s'bëhet pjesë në absolute e asnjë ndërhyrje. Edhe radhën e kaluar theksova dhe tani. Gjykatësit dhe prokurorët e vendit kanë të drejtë 100% të pretendojnë një piramidë rrogash në frymën e kushtetutës dhe të ligjeve. Kanë të drejtë të refuzojnë një piramidë rrogash e cila është ndërtuar totalisht mbi baza qëllimesh të zeza politike. Gjykatësit dhe prokurorët, me gjithë plus minus të tyre që kanë siç kanë të gjithë grupet tjera, nuk kanë patur as vërejtjen më të vogël. Edhe në atë kohë kur rrogat e tyre të prokurisë së krimeve të rënda, po marrë atë nuk shkonin më shumë se 1.400-1.600 euro.
sepse piramida e rrogave ishte ajo që duhet të ishte sipas frymës kushtetues. Kurse Edi Rama, për të ndërhyrë një grup mercenarësh kundër opozicës, u vuri aty rrogat më të larta në Europë, rroga që nuk ekzistojnë. Në vendin me rrogat më të ulta të tjera në Europë. I bëre ata mercenar të superpaguar për të gjuajtur opozitën. Nuk e di e murët vesh apo jo. Por një kompani e quajtur Mektrim, mos gabohen, Mektrin ose Mektrim, është kontrolluar para pak ditësh 2 herë. Pse u kontrollua kompania, do thoni ju? Na duhen dokumentat e veturës Flamurnogs që ka bler Flamurnoga. Se që është vetur, Range, mos gaboj është, po. Shkuan njërën ditë, i thanë ata s'kemi. Shkuan ditë e tjetër, u thanë nxirni. Çfarë doli? Veturën e kishte bler Lul Basha. Dhe sapo, dëgjoj se është skene bukur kjo shumë, sapo punojsi, i tha orë zotëria s'ka ardhë kur me ble këtu vetur, dhe i tha këtu, po ja, i dha kjo ato dhanat e veturës, po këte vetur, tha, e ka bler Lul Basha, ja ku i ke. As që i mori fare dokumentat. Jo, se krim duhet ishte për Flamurnokën. E kuptoni ju se çfarë? Por ngjarje reale kjo, taze. Tha, ja, ja ku i ke, tha, këte firma, ja ku i ka bler Lul Basha këte vetur. Merë dosë, ja, tha, nuk duhet për Lulit. Dëgjoni tani, se që kemi të bëjmë. Mirë pafshim.